Përshëndetje të nderuar shikues. Presidenti i Francës Emmanuel Macron ka thënë se bashkë me partnerët evropian kanë shprehur shqetësim për aksionet e njanshme të Kosovës. Sipas tij, këto nuk provojnë sinjal të mirë drejt normalizimit të raporteve me Serbinë. E kemi thënë me partnerët tonë evropian se sa të shqetësuar jemi për lëvizjet e njanshme të Kosovës që nuk përqojnë mesazh të mirë. Të jeni të sigurt se Franca do të vazhdojë të monitorojë kushtet në të cilat jeton komuniteti serb në Kosovë. Në këtë aspekt, jemi veçanërisht të përkushtuar në formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ka deklaruar Macron në konferencën e përbashkët për media me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Gjatë qëndrimit të në Beograd, Macron ka deklaruar se mesazhi kryesor i tij është për vendosmëri dhe besim që të arrihet përparim në raportet Kosovë-Serbi. Raportet mes Kosovës dhe Serbisë janë kyç për rajonin e Ballkanit perëndimor dhe këto raporte tua janë me të gjithë partnerët do të përmirësohen e ne do të kemi lëvizje të lirë dhe jetë më të mirë për njerëzit, ka thënë ai. Në anën tjetër, Macroni ka lavdëruar Serbinë, duke thënë se ajo e ka vendin në Bashkimin Evropian. Në këtë konferencë u nënshkrua marrëveshja mes dy shteteve që Serbia t'i blej 12 avion luftarak Rafale nga Franca. Emisari i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin gjatë qëndrimit në Prishtinë u shpreh se nga palët kërkohen kompromise, teksa ato i ka ndërlidhur me perspektivën evropiane të Kosovës e Serbisë, si dhe të rajonit të Ballkanit. Erdha sot në Prishtinë dhe javën e ardhshme do të udhëtojë në të gjithë rajonin për të përgatitur rezultatet konkrete për qytetarët e Ballkanit Perëndimor për të ecur përpara në rrugën e duhur. Por, për këtë duhen kompromisi dhe ndonjëherë edhe gatishmëria për lëshime, për të rënë dakord për marrëveshje politike, të cilat nuk janë të lehta për Serbinë dhe nuk janë të lehta as për Kosovën, ka thënë Sarrazin. Para se të largohej, Sarrazin ka takuar lider të institucioneve dhe të partive opozitare. Veç Sarrazinit, tajnëtë në Kosovë ka qëndruar edhe ndjemë sekretarin Atos, Thomas Gofus. A i fillimish ka takuar presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, ku ndër temat e diskutimit ka qenë edhe ura i ibrit, hapjene së cilës e ka paralajmruar kryeministri Albin Kurti. Përmes një komunikate në presidencë, thanë se në takim me zyrtarin e Natos, Osmani ka folur për rëndësinë e një plani të përbashkët për hapjen e urës. Gjermania dhe shtetet e tjera të Kuintit i kanë kritikuar qeverin dhe kryeministrin Kurti për mungesë koordinimi sa i përket çështjes së urës. Sot shënohet dita ndërkombëtare të zhdukurve. Kosova numëron 1612 persona të zhdukur që nga përfundimi i luftës në qershor të vitit 1999. Në këtë ditë përkujtohet fati njerëzve që me dhunë pa vullnet u larguan nga vendi i tyre e për të cilët ende nuk dihet asgjë. Zyra e Kryeministrit dhe Komisioni Qeveritar për Personat të Zhdukur në bashkëpunim me Këshillin Koordinues të Asociacioneve Familjare të Zhdukurve të Kosovës do të mbajnë homazhe. Po ashtu nis marinore për të drejtat e njeriu do të zhvillojë një aksion simbolik nga ora 18 në sheshin Skënderbeu. Një aksident i rënd ka ndodhur mbrëm në magistralën Prishtin-Pej në afërsi të Slatinës. Siç ka raportuar Ekonomia Online, nga aksidenti ka mbetur i vdekur në vend shoferi B. Tora, ndërsa bashkëshortja e ti, Sh. Tora, ka vdekur pas që është dërguar në QKUK. Së paku, dy persona të tjerë janë lënduar. Si pas policisë, vetura është rrokullisur dhe brenda saj kanë qenë 5 persona. Policia ka reaguar me njëherë dhe janë njoftuar ekipet e tjera emergjente dhe zjarfiksit, ka bërë të ditur zëdhënësi policisë së Kosovës, Daud Hoxha.
Teknologjia dhe financat perëndimore po e ndihmojnë Ukrainën të kryej disa sulme me rreze të gjatë brenda Rusisë. Kjo po ndodh pavarësisht se aliatët e NATO-s ende refuzojnë t'ia japin Ukrainës lejen për t'i përdorur municionet që janë dhuruar nga perëndimi, kryesisht për shkak të frikës për shkallëzimit. Ukraina ka shtuar sulmet e saj me rreze të gjatë brenda Rusisë gjatë muajve të fundit, duke lëshuar një sër dronësh në të njëjtën kohë drejt objektivave strategjike disa herë në javë. Objektivat përfshin bazat e forcave ajrore, depot e naftës dhe municionit, si dhe qendrat e komandës. Firmat ukrainase po prodhojnë tani qindra dron sulmues në muaj, me një kosto që nevojitet për të prodhuar një dron të ngjashëm në perëndim. Ekspertët e sigurisë besojnë se me investime shtesë në këtë drejtim, vala e luftës do të kthehej në favor të Ukrainës. Dhe në fund ju lëm me kuriozitetin, ju faleminderit për vëmendjen, miruqafshim. Robotët në detyrë sot në këtë restorant të ri në Nairobi quhen Nadia dhe Claire. Ata janë bërë një atraksion lokal teksa lëvizin pa probleme midis tavolinave për të marrë porosi. Do njëherë jemi shumë të zënë, aqë më tepër në fundjavë, pra kur kafeneja është e mbushur plot, ne kemi 10 kamarierë dhe 3 robot. Pra, këta robot janë kolegët tonë, ata kanë emra dhe në ndihmojnë me shërbimin, i cili është i përsosur, thot kamarierja Gladys Guda. Klientët hyjnë në menu duke skanuar një kod QR në tryez dhe bëjnë porosin e tyre në internet. Pasi ushqimi është gati, bien një zile për të paralajmëruar një kamarier që ta vendos porosin në tabakun e një roboti. Robotët më pas e dorëzojnë ushqimin në tavolinë. Pas një ndërrimi të gjatë, robotët karikohen gjatë natës. Ata kontrollohen përmjet një sistemi komandues qendror që përmban software të specializuar. Përdorimi i kamarierëve robot në restorante nuk është risi. Ata kanë qenë në përdorim në Kinë, Japoni dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndër të tjera. Sidoqoftë, kjo është një përvojë e re për shumë njerëz në lindje të Afrikës. Restoranti ka bërë bujë javët e fundit dhe stafi robotëve është pritur me shumë entuziazëm. Por futja e robotëve në Kenya ka shkaktuar shqetësime për vendet e punës, veçanarisht në industrinë e mikpritjes që punëson shumë njerëz në Kenya. Menaxheri John Kariuki thotë se s'ka arsye për shqetësim, duke përmendur se robotët janë thjesht për argëtim.